Të dashur teleshikuesët të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, është kënaqësi të kesh në studio artist, është kënaqësi të kesh edhe artistë shumë fisht. Sot në emisionin tim Argument kam sjell një personazh të panjohur për ju, pasi nuk ka shumë kohë që ka ardhur këtu në Shtetet e Bashkuara, por është një artist i kompletuar, një artist i vargut, një artist edhe i këngës, edhe i muzikës. Kam të ftuar sot në studio Ylli Çelën. Ylli, mirë se erdhët. Kënaqësi për mua që marr pjesë në këtë televizion kaq dinjitos, ose si mund ta them më qartë, në zërin e vërtet të pastër dhe të kthjellës shqiptar në Amerikë. Ju falenderoj për komplimentin se thua. Përshëndes të gjithë shqiptaro-amerikanët për kontributin e tyre të madh dhe të patjetërsueshëm që kanë dhënë ata për çështjet kombëtare shqiptare. Respekt për djersën e tyre, për mençurinë e tyre, për punën e tyre, për fjalën e tyre. Përshëndetje të gjithëve kudo që jeni. Ylli, është kënaqësi të kem sot në studio, pasi në bisedë paraprake mësova diçka më shumë për veprimtarinë tuaj artistike. Këtë emision do ta ndajmë në dy pjesë. Njeriu është polivalent në vetvete, ka disa aftësi, disa talente, po kur ato shquhen në mënyrë të veçantë që në moshë të re është diçka mjaft pozitive. Pra, këtë emision do ta ndajmë në dy pjesë, për të njohur më tepër të ftuarin ton për sot, Ylli Çelën, Ylli si poet dhe Ylli si këngëtar. E dashur, pse s'më thua ku vjen? Po pse s'më thua ku shta pret? E ku do shkojmë në përqamet? Natë e ditë, filikat, trupe e shpirt, shtën në mëkat. Mos o trem, pe dashur, kur? S'quesh vetë kur ke një burë, po s'është mëkat të dashurosh, raje zemre të dëgjosh. Se kur vite të moshojnë, të shijosh s'betet gjë tjetër, vetë sa shkrime për mbi letër, edhe kujtimeve të rinis. Atëherë do kuptosh gabimet e vajzëris. Mos kujto se ke gabuar, nëse qenë ke dashuruar. Mëkat është kur të përbuzësh lloje dashurish, sepse s'ke bërë asgjë tjetër veç se qefin ndershmërisë. Se bashkë me gushtin ikën dhe vapa, edhe të zbardhen flokët e gjata. Eja i dashur, eja të shkojnë, vetëm atje ku dashurojnë. Muzika dhe poezia janë aq të lidhura ngushtë me njëri tjetrën sa është vështirë t'i ndash. Është vështirë t'i ndash dhe kur kemi një individ me një talent të tillë të shumë fisht, natyrisht është kënaqësi, sepse do ndaj me ju pikërisht ato momentet cilët i burojnë nga shpirti, i burojnë nga zemra. Ylli, më tepër për teleshikuesit tanë, kush është Ylli Çela? Ylli është një djalë i thjeshtë shqiptar. Si gjithë shqiptarët e tjerë, por me një karakteristikë të veçantë. Unë jam pogadecar, dhe kjo nuk është pak për mua. Ti jesh pogadecar, do me thënë, sa dëgjon thjesht fjalën pogadec të bie ndërmend gjoli, që i themi ne në gjuhën tonë, liçeni pogadecit. Dhe nuk është rastësisht që ky liçen vite me radhë prodhon art, prodhon kulturë, dhe jo rastësisht ai popull ka njerëz aq të mirë, aq të çiltra, aq të sinqert, aq mikpritësa. Si shpjegon këtë? Unë nuk e di, po është i forcë dhe një energji e brendshme që i drejton gjithmonë pogadecat për karshi artit, për karshi letërësisë. Dhe jo rastësisht ai gjeniu i letrave shqipe Lazgush Poradeci, i madhi lindi nga Pogradeci. Jo rastësisht ai kollosi tregimtarisë quhet Mitrush Kuteli. Jo rastësisht Pogadeci ka piktor si Anastas Konstantini. Jo rastësisht ai ka pasur teatr, estrada, gjithmonë. Pra ka prodhuar art. Nuk e di, po mua më duket si një shkollë poezie Pogradeci. Po mos thënë që të gjithë të dashuruarit shkruajnë.
perëndimi vagëlluar mbi liqerin pa kufi. Unë kam bërë një punim tim në analizën e poezisë të pejsazhit plazgush për Adecit edhe gjithmonë në detajet e saj është impleksur jo vetëm bukuria e natyrës, por dhe muzika e vargut të vet. Por këta janë idhujt e tu. Ne na duhet na tregosh diçka për veten, përveç asaj që e për adecar, se ka dhe shumë për adecar të tjerë. Për herë të parë, nuk e di, po ka qenë diku nga klasa e tretë kur kam shkruar një poezi për mësuesen. Kisha një mësuese shumë të mirë. E desha shumë edhe na deshte të gjithë, mësuese e parë mbahet mend nga herë. Edhe si me ndrojtjen e atij fëmijës së vogël e futa atë poezi në konkurs edhe nuk e di as vetë se besoja që kisha marrë çmimin e dytë, por nuk ishte çmimi se sa i satisfaksioni dhe gëzimi i madh që kanë njerëzit kur shkruajnë. Unë nuk e di se s'dua të flas për të shkruar se ç'është arti të shkruajturit, se është një art magjik, nuk mund ta bësh çdo njeri, sepse sot ditët e përditshme neve kemi me qindra veta për mos thënë me mira që shkruajnë, po jo të gjithë janë poetë. Poezia është e elitës e njerëzve të mençur sepse duhet të lexosh, duhet të punosh. Pastaj të ritën vazhdoja e shkruanja për ta përsosur këtë gjë. Edhe jo rastisht që parë në studio kur po flisim bashkë, unë thashë e kam idhur Blazgushin. Është i veçantë, edhe për mënyrën e të shkruajturit, po edhe për mënyrën e botimit të poezive. 3 herë botoi Gjisej Blazgushi. E s'është nevojë të botosh 300 libra për të bërë poet i madh. Greqia ka një poet të vogël që me 40 poezi të tij është në arkivën e poezive greke. Po kështu varet nga fuqia. Edhe unë, pavarësisht se shkruajta të rjetën, shkruajta edhe në shkollë të lartë, edhe mbas shkollës së lartë dhe u bëra shumë vonë, ndoshta 32 vjeç u bëra gati për të botuar vëllimin e parë poetik. Sa poezi keni pak a shumë? Po, numri poezive është ndoshta i madh. A ke ndonjë për syresh për zemër? Ju përshëndes me një poezi të vogël fare të vëllimit të parë poetik që titullohet Koha në çantën e zemrës. Dhe e kam nisur. Koha ecën si mbi shinat e një treni elektronik. Ajo ecën, po unë dua ta kem në gishta. Edhe në dorë kam vetëm pluhurin e shpejtësisë. Edhe mendimet e mia të brishta. Dhe koha iku. Dhe koha fluturon. Dhe koha fluturon dhe unë kam shkruar shumë për kohën. Nuk e kap dot, po në jetë më pëlqen që të më quajnë poeti i dashurisë. Për ta respektuar dashurinë. Apo për të ngjarë Blazgushit. Po nuk është problemi aty se Gadeci prodhon poet lirik, sepse ai ambient aq i bukur, me ato qytete gjelbëruar, qytete trëndafilave që jeton, qyteti luleve, ku punohet për ditë për të mbajtur bukur i gjelbëruar, ti sapo the që u ktheva nga Shqipëria dhe e pash Gadecin. Dhe nuk ka një të dytë në Shqipëri, për sa i përket pastërtisë, mikpritjes luleve, peshku të famshëm Koranit, domethënë ke për çfarë ti këndosh Gadecit. Është interesant. Ju përmendet vizitën time në Gadec, po kishte një frymë nostalgjie brenda qytetit, brenda njerëzve, që vazhdonin atë shëtitjen e vjetër bregut të liqenit. Po që s'mund të kuptohet Gadeci pa bregun e liqenit. Pa ato shëtitjet e darkës të cilat mund të kenë me 10 vjet që nuk pushojnë. A diti që edhe të Shqipëria, sidomos nga Tirana, si ky turizmi elitar që i themi neve, po zhvillohet në çdo kohë në Gadec. Vijnë turistë, sidomos të premte të shtunë të diel gëlon qyteti Gadecit. Ja pra të shëtitje Buzliqenit. Dhe ka nisur që nga fshati turistik i Linit dhe po përfundon tushemisht. Do jetë shëtitoria më e gjatë në Ballkan. Ajo gati shëtitore gati 25 kilometra. Deri në hyrjet Gadecit, ku vetë nga Tirana përfundoi. Tani është fituar fondi, sepse unë kam pasur mundësinë të punoj në bashkinë në Gadec dhe i njoh këto projekte dhe është fituar projekti tjetër për deri në fshatin Tushemisht. Dhe kush nuk e gjet Tushemishtin? Ai po kthehet në një qytet turistik, domethënë, pa çka se i vogël, pikant, po shumë i bukur. Domethënë, e ja të tëra këto gjëra që të bën të shkruash, ajo shëtitje darkës. Ajo muzika, të bën atmosfera e qytetit të ngjall shpirtin poetik brenda vetes. Po ja ti u ktheve nga një vizitë e shkurtër dhe e peqi ato lokalet këndonin, ato këndonin deri mes natës. Jam pak kështu domethënë jo nostalgjik, po nuk po gjej ndoshta fjalën në shqip, jam pak krenar, do të them se serenata këndohet bukur dhe në Gadec. Se shpesh herë neve kemi një dualizim. Serenata korçare po gadecare, po jo. Atëri më thoni që
Rokullisti kadet, unë thamë shpoket e care, ose varkat po nisen, nuk mund të nisen në kosh, pra janë tre ato këngë të vjetra shumë të bukura. Të lutem, kam një respekt të madh për qytetin e Korçës, është qytet me kulturë, me traditë, domethënë është maja e majave për mua në Shqipëri, edhe natyrisht kam respekt për kulturën, për artin e Korçës, për ata njerëz sa të kulturuar që nuk i gjen dot kund. Edhe ka një dy luftim të pafundshëm midis Korçës dhe Pogadicit, pavarësisht se Korça është qytet më i madh. Jo rastisht shkolla e parë u hap në Korçë, e dyta në Pogadicë, të dy ditë më pas. Pra, ka një rendje drejt kulturës dhe mua kjo më pëlqen. Ylli, nga të buron poezia? Të gjithë do përgjigjesh thellë nga shpirti. Poezi pa shpirt të thellë s'ka. Por është një gjë që të arrish të shkruash poezi duhet një punë e madhe, pa mbarim. Unë vëre, ndryshim tek vetja ime, nga poezit e para, viteve të para, sot, do të thënë poezia gjithmonë sa vjen dhe piqet. Poezia është fjala e fjalëve që të prek atje ku të dhemb. Shpesh herë kur diskutoj për poezinë me miq, me mikesha, ku t'ja ke bërë këtë poezi? Pyetja e parë. Sidomos kur shkruan për dashuri, ku t'ja ke bërë? Dhe unë i them kaq, e lexove? Po e lexova. Atë pëlqeu. Shumë e bukur. Ti e gjete vetveten? Po, ndoshta edhe ty. Shumë e vërtetë sepse përgjithësimi i ndjenjës që buron nga vetë poezia e lartëson edhe faktin konkret, apo spunton nga ka marrë shtys. Neve e quajmë muzë, atë që të bën ty të shkruash. Unë kam gjetur një sekret të vogël, ua kam thënë dhe miqve të mi. E di që shpesh herë kur dalim rrugës shikojmë dike, kap një muzë e vogël, një ngacmim i vogël. Kurse unë e kam gjetur këtë gjë, ndoshta pa dashur të zbuloj një sekret, tek fotot e bukura artistike. Një mbrëmje e bukur me një henë, gjysmë henë të dalë. Është një ngacmim shumë i bukur për të shkruar për henën. Po hena nuk është thjesht henë. Kush është kjo henë? Është ajo që ju bën konkurrencë vajzave bukuroshe në tokë. Pra, duke shkruar për henën, ke shkruar për dashuri, ke shkruar për vajzat e bukura. Kam një jetë që lëndroj në detin e kokës. Dhe dua të vi tek ty, o hena ime, për ti më përvidhesh çdo mbrëmje, duke më lënë pas kapitje dhe shpirt dhimbje. Në të këdhirë kur gjumi më del, jam mpirë. Por në darkë, sërish ndjekje nis. Kështu çdo njeriu jeta i nisë dhe i bitis. Gjithë jetën në kërkim të dashurisë, derisa soset vaj kandilit edhe ditët e Perëndis. Ti mendon edhe shumica e poezive tua, 95% më the, i kushtohen dashurisë. A e di pse? Ndoshta dashuria është gjëja më virtuoze në tokë. Është gjëja më e bukur që zbriti Zoti në tokë, edhe e zbriti ta banë sistemin e popullor. Krijoi Evën dhe Adamin. Përse i krijoi? Pa pasur dashurinë, ata nuk do të ishin shtuar. Dashuria është fjala e fjalëve, maja e majave, që shpesh herë neve vuajmë se nuk e kemi këtë dashuri. Por sa të lumtur jemi kur e kemi këtë dashuri. Nuk do të ishte bota ndryshe duke u dashuruar se sa duke luftuar. Do ishte një botë që do mbarse me fjalë të embla, me fjalë të arta, me fjalë shpirti, me fjalë jete. Dashje pa dashje ke përmendur një nga parrullat kryesore kundër luftës në Vietnam që ka qenë Make Life Not War, bë dashuri, mos bëni luftë. Dhe është një thënie që ja vlen për çdo kohë. Do më falësh, do ta ndërpresim këtu për një pauzë publicitare, do të kthehemi pas pak. E do flasim përsëri për poezinë. Faleminderit. Jam kurioz edhe për njohjen tënde të drejt për drejt me gigantin Lezgush Poradeci. Qup këzë po gradecare, flutur je apo manare, qunat se që çmënde farë, që dogje por si cigare, naze plot, ku i ke blerë, s'lash dyqan derë më derë, lajkat
por si tënde të zgjenjë. Kush t'i shik? Po pse së rëfen? Qupë këzë, po uj kupin. Ha më thuaj, në qëpurin, kur qeshti paç Perëndin, me të parë çunat i ngrin. Ha më thuaj, pa quratë, erë kush të merë në darkë, oj kush gërshetin tash të liz, dhe në ëndra të gjezdis. Të përkule me shënmëri, që la në sytët e to pleci, ta mësoj kush se di, s'ka si qupkat nga po gradeci.